është një ditë shumë e bukur sot për të filluar një projekt shumë të bukur në qytetin tonë, qytetin e Tiranës. Si çdo gjë që ngjizet, qoftë edhe një fëmijë do muaj derisa të vi dhe të marrë frymë, të marrë jetë. Ndërkohë që ne kemi kohë që flasim për të ngjizur këtë projekt, që është piramida e Tiranës dhe rijetësimi I piramidës. Mbaj mend përpara 6 vitesh, ditën time të parë në bashki, pata një takim me kryeministrin. Edhe në një bisedë që patëm me njëri tjetrin, thashë Edi, kush është një nga ato gjërat që të kanë ngelur gjithmonë peng, që nuk u bë ato 11 vite të zhvillimit të Tiranës. Edhe fjala e parë ishte piramida. Piramida. Edhe unë besoj që nuk ka qenë vetëm pengi Edi, ka qenë pengi kujdo që është rritur në këtë qytet, I kujdo që ka rrëshkitur në piramidë, kujdo si Martini me shok që kanë frekuentuar baret, mumjen edhe I kujdo që ka qenë pjesë e qytetit tonë dhe është rritur me Tiranën. Më në fund, pas disa vitesh, projektime, konceptime, gjetjet fondesh, arritëm në një konkluzion final. Projekti I vini mas, I MVR divit nga Holanda, është projekti fitus dhe përvec se të kemi një projekt në duheshin dhe financat. Kështu që jam sot shumë njohës që në këtë bashkëpunim të qeverisë shqiptare, të fondit shqiptar amerikan, aleatët tanë historik dhe besnik, dhe bashkisë Tiranës të kemi mundësuar të gjithë financimin për t'i dhënë drejtim një pune, një kantieri dyvjeçar që do të përfundojë në rijetësimin e piramidës si qendra më e madhe digitale në rajonin e Ballkanit. Jam sot shumë mirënjohës që këtu është kryeministri, ambasadore Juri Kim, dy bashkëdhjetërorë të fondit shqiptar amerikan dhe në pamundësi për të pasur një event të madh ku mund të ftonim të gjithë miqtë do duhet që ta shtyjmë festën e madhe për një moment tjetër, ndoshta afër fundit, kur ne të kemi jo vetëm më pak kufizime prej pandemisë, po edhe më shumë mundësi për të treguar dhe për të eksploruar se çfarë do të përmbajë piramida, ku kryesore do të jetë qendra Tumo, ndërkohë që duam ta kthejmë në një ekosistem digital, duam ta kthejmë në një hapësirë ku ne kemi jo vetëm mësimin, po kemi edhe startupet, pra një ekosistem ku mësojmë të rinj se si të fillojnë biznesin e tyre, apo dhe kompanitë teknologjike që tashmë, dhe Martini me Sandrin ma konfirmojnë, kanë shprehur interes 2 vite në advance që të zënë hapësira këtu për të pasur mundësi që të testojnë produkte, ose të kenë kapacitete për të ftuar disa nga të rinjt të bëjnë praktikat e tyre dhe ndoshta të bëjnë një staf definitiv I kompanive. Megjithatë, sipas vendimit që kryeministri dhe zoti Granov I ADF-s morën përpara një viti, ne vendosim që institucionin Tumo tashmë ta fillojmë. Kështu që kemi filluar tek Arena Kombëtare. Arena Kombëtare është kthyer gjithashtu në një epiqendër të jetës urbane ku përveç se shoppingut edhe sportit kemi një hapësirë fantastike për Tumën. Kemi aty rreth 100 kompjutera dhe kapacitet për 1000 të rinj nga mosha 12 deri në 18 vjeç, ndërkohë ambicia tek piramida është që ne të shkojmë trefish. Pra ti jemi 3000 fëmijë dhe 300 kompjutera dhe salla të cilat do të gërshetohen hapësirat brenda, ku do të kemi 18 tilla, pra brenda dhe në trup të ndërtesës dhe do të kemi edhe 14 hapësira që do të jenë në gjithë të hapësirën jashtë, ku ne bëjmë një shfrytëzim maksimal të asaj që nesër me gjas do të jetë kampusi digital I qendrës së Tiranës. Jam sot e kam zemrën sot plot mirënjohje për secilin prej jush që e ka bekuar këtë projekt, e ka inkurajuar këtë projekt, e ka financuar këtë projekt dhe jam I bindur që në finale projekti do të flasi shumë më shumë se të gjitha fjalimet tona bashkë. Kështu që sot kam një mirënjohje të veçantë për kryeministin dhe qeverinë shqiptare, për fondin shqiptar amerikan, edhe për gjithë kolegët që me shumë dashuri e kanë sjell deri në detajin e fundit pjesën përgatitore, tani na mbetet që ta implementojmë me të njëjtin sukses deri në detajin e fundit. Unë besoj shumë fort që kemi një mundësi të artë, një mundësi fantastike, që Tirana nëpërmjet këtij kampusi të krijojë fizionominë vetë si një epiqendër digjitale e Ballkanit. I ishte mirë fillimi I tranzicionit, vitet 90-2000, I ishim vendi I call centerave, kemi gjithë potencialin që të shkojmë një nivel më lartë, të jemi vendi I data centerave, vendi I hapësirave ku ne mund të paguemi më shumë me të rinj që kanë këto talente dhe këto aftësi në robotik, mekatronik, animacion, realitet virtual, realitet I augmentuar, kodim, edhe nëse gjenerata e prindërve tanë duhet dinte rusisht për të avancuar në jetë, gjenerata jon duhet dinte anglisht për të avancuar në jetë, gjenerata e re duhet të di Java dhe Python për të avancuar njëtë që janë gjuhët kompjuterike, sot absolutisht nevojshme për një histori suksesi në karrierën e secilit. Rendi ditës sot është fjala ime ishte kaq, dhe pastaj do t'ja kaloj fjalën
një nga miqve tan, kolegu ton Martinit, pasta do tjetë Mikesha jonë nderuar ambasadori e shtetet bashkurat Amerikës, duke qënë se këtu kemi vendosur financa shqiptaro-amerikane, dhe në fund fare do tjetë kryeministri për të bërë fjallën për mbjullëse. Shumë falem derit gjithë, Martin, kjo podium është për ty, shumë falem derit.